playmakeri më i mirë vendore Superligës për edicionin e anulluar 2019-20, shpallët Valjon Bunjaku i Golden Eagle Lyllit, i cili me organizimin e tij fantastik ishte partës edhe truri i lojës së skuadrës Therandase. Valjoni zhvilloi 23 ndeshje si vjet, edhe së bashku me Kanadën e Ponte Prizrenit ishin lojtarët e vetëm që realizuan triple-double. Ai luajti me mesatare prej 15 presje 2 pikëve për ndeshje, ishte në mesin e asistuesve më të mirë të ligës me mesatare prej 6 presje 1 topave të shpërndar, bëri 5 presje 5 kërcime, vodhi mesatarisht nga 2 topa dhe u vlerësua me indeksin mesatar prej plus 19 presje 6. Për gjitha këto të arritura, Valjon Bunjaku e meritoi 8 herë përzgjidhje në peshën e javës, ndërsa 3 herë u zgjodh MVP në asist. Andaj, pa asnjë dilemë, pozita e playmakerit më të mirë vendor si vjet, i takon Valjon Bunjaku të Golden Eagle Lyllit.